Zonja Karol Çpan, drejtoreshe e korpusit paqes, ka ndarë në një pamje të frytshme pas punimit në angazhimin e vullnetarëve amerikanë në Shqipëri. Në një intervistë jep një vështrim të thellë në misionin e korpusit paqes dhe ndikimin e tyre pozitiv në sistemin arsimor në komunitetet vendase në Shqipëri. Në këtë intervistë zonja Çpan theksoi se partneriteti i gjatë mes korpusit të paqes dhe Shqipërisë është i rëndësishëm, më shumë se 30 vjet praninë e tyre në Shqipëri dhe 900 vullnetarë që kanë shërbyer ka ndihmuar në ndërtimin një lidhje të fortë të qëndrueshme. Një nga sfidat që përballon korpusi i paqes është pasojat e pandemisë së Covidit. Pas periudhës së izolimit ka rifilluar programet e tyre në Shqipëri. Kjo kërkon një përshtatje të veçantë për kuptuar nevojat e reja të komuniteteve vendase dhe të sigurojnë programet e tyre në përgjigje të këtyre nevojave. Për të siguruar që programet e korpusit paqes përgjigjen me nevojat e komuniteteve vendase, ata po punojnë ngushtë me Ministrinë e Pasqësisë e Banorëve. Vullnetarët mësojnë gjuhën shqipe dhe jetojnë me familje mikprise duke krijuar një partneritet të vërtetë, një komunitet të përbashkët. Në fund zonja Çpan theksoi se synimi i tyre është të kthejnë kulturën shqiptare në Shtetet Bashkuara dhe ndihmojnë me nxitjen e mirëkuptimit mes popullit amerikan dhe atij shqiptar. Secili vullnetar që ka shërbyer këtu sjell një pjesë të Shqipërisë në shtëpinë e tij të dytë në Amerikë. Kjo marrëdhënie e veçantë ndihmon në ndërtimin e urave midis dy kulturave dhe në cilë shkëmbimet kulturore. Ne po këtemi pas Covidit, tani kemi 76 vullnetarë dhe pranojnë të kemi edhe më tepër. Jemi shumë të emocionuar për partneritetin këtu. Njësi duan të vinë në Shqipëri, sepse është një vend shumë mikpritës. Jemi shumë të lumtur që kemi këtë partneritet dhe që kemi mundësi të rrisim numrin e vullnetarëve këtu, tha ajo.